Mirëmbrëma gjithëve, të dashur qytetarë të Republikës Shqipërisë. Kushtetuta është ligji suprem, është trupi që mishron parimet themelore si pas të cilave qeveriset një vënd. Je gjatësia e kushtetutës është treguesi më i drejt për drejt, i fuqisë së saj për të qëndruar e pacënuar dhe paprekshme, si një tempull i shenjtë që shërben shtetit të së drejtës dhe dinjitetit njerëzor. Sa më serioz, i shëndetshëm dhe i qëndrueshëm sistemi demokratik i një vendi, aq më i rrallë dhe i panevojshëm është ndryshimi i kushtetutës. Sepse kushtetuta rrjedh nga besimi dhe dakordësia e popullit për të qeverisur nga një trup vlerash dhe parimesh që bashkarisht i konsiderojnë të paprekshme. Kushtetutat pothuajse gjithmonë kanë lindur në kohë krizash, si domosdoshmëri për mbrojtjen nga pushteti arbitrar dhe ilegjitim. Për këtë arsye, është kushtetuta një vendi, ajo që vendos kufirin e përqendrimit të pushtetit të çdo kujt që lakmon të jetë i gjithë pushtetshëm. Kushtetuta mbetet e para dhe e fundit, vije kuqe e pakalueshme për sa kohë fuqia e saj buron prej popullit. 22 nëndori i vitit 1998 është një datë historike për të gjithë shqiptarët. Për herë të parë, populli shqiptar në mënyrë të drejtë për drejtë miratoi përmes referendumit kushtetutën e Republikës së Shqipërisë post-komuniste. Fal urtësisë politike dhe një procesi të jashtëzakonshëm gjithëpërfshirës, të udhëhequr nga Indieri, Sabri Godo dhe Zoti Arbeni Mami, si dhe në bashkëpunim të shkëlqyer me Komisionin e Venecias, u zhvillua një debat dinjitos kushtetues dhe një referendum shëmbullor, duke na dhuruar kushtetutën më demokratike që ka patur Shqipëria deri më sot. Populli vendosi se sovraniteti i Republikës Shqipërisë i përket vetëm atij, ushtruar nëpërmjet përfaqësuesve të tij ose drejtpërdrejti përmes referendumit. Populli vendosi se sovraniteti ushtrohet nga përfaqësuesit që dalin prej zgjedhjeve të lira dhe të ndeshme, shprehur përmes votës vetjake, të barabartë, të lirë dhe të fshehtë. Populli vendosi se sistemi i qeverisjes në Republikën e Shqipërisë bazohet në ndarjen dhe balancën ndërmjet tre pushteteve: legjislativ, ekzekutiv dhe gjyqësor. Populli shqiptar përcaktoi se liri dhe drejta themelore të njeriut duhet të ishin të pandara, të patjetërsueshme dhe të padhunueshme, duke vendosur respektimin e tyre në themel të të gjithë rendit juridik dhe kushtetues. E projektuar për të hedhur themelet e një shteti që garanton lirit dhe të drejta themelore të individit, të ndarjes dhe jo të uzurpimit të pushteteve, të ruajtjes së sovranitetit dhe ndërtimit të të ardhmes europiane dhe euroatlantike të vendit, Kushtetuta e 98-ës mundësoi rivendosjen e paqes sociale në vend dhe rotacionin normal politik. Kjo kushtetutë, që ende gëzon respektin, nderimin dhe nostalgjin e të gjithë qytetarëve shqiptar, fatkesisht u zhbë brenda natës në errësirë të plot nga marrëveshje politike partive e vitit 2008. Si pasojë e kësaj marrëveshje, deputetët e Kuvendit të Shqipërisë nuk përfaqësojnë më vullnetin e drejtpërdrejtë të popullit dhe të qytetarëve shqiptar, por vetëm vullnetin e kryetarëve të partive. Ndryshime thelbësore që u bën në kushtetutë gjithashtu në vitin 2016 kanë nxjerrë sot në pa dhe tir probleme të tjera akute, të cilat për të qenë të vërtetë u paralajmëruan se do të ndodhin. Së pari, kushtetuta nga dokumenti themeltar i shtetit që lartëson parimet u kthye në një rregullore me data dhe afate, të cilat për fatkeq janë shkelur që të gjitha. Ky tekalim afatesh ka shkaktuar një kaos kushtetues dhe ligjor që po çon në paralizimin dhe destabilizimin e të gjithë sistemit të drejtësisë në vend. Së dyti, siç Komisioni i Venecias pati paralajmëruar, zbatimi i këtij procesi drastik dhe të pashëmbullt do të duhet të ishte kujdesshëm, gradual, duke patur parasysh burimet njerëzore në dispozicion. Qëllimi i reformës nuk ishte falimentimi i sistemit gjyqësor, por reformimi i thellë i tij
dhe rritja besueshmërisë së qytetarëve te drejtësia shqiptare. Organet e reja të gjyqësorit do duhet të kenë në radhë të tyre një trup profesionistësh me integritet dhe jo thjesht disa emra që duhet mbushin vakancat që po kolapsojnë të gjithë sistemin e drejtësisë. Së treti, përsëri paralajmëruar nga Komisioni i Venecias, zbatimi ndryshimeve kaq të thella, kushtetuese, do duhet të zbatojë duke ruajtur frymën e bashkëpunimit për të siguruar që institucionet e reja të drejtësisë të mos kapeshin nga forcat politike në pushtet. Ndryshe nga çfarë këshilloi Komisioni i Venecias, zbatimi i reformës drejtësi vazhdon të jetë i njëanshëm dhe larg transparencës. Në fakt, Komisioni i Venecias i ka thënë të gjitha, për ata që kanë vesh për ta dëgjuar dhe vullnet për ta zbatuar. Dhe si të mos mjaftoni të gjitha këto, tashmë jemi para një situate edhe më dramatike, ku Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, ajo që na rekomandoi Komisioni i Venecias, po shkelet hapur dhe dhunshëm, me qëllimin e vetëm të përqendrimit të gjithë pushteteve në duart e kryeministrit aktual. Jemi në kushtet kur qeveria nuk është llogaridhënëse ndaj askujt në Republikën e Shqipërisë, kur pushteti ekzekutiv është unifikuar me pushtetin legjislativ, kur nga Kuvendi i Shqipërisë janë dorëhequr 182 deputet dhe kandidat për deputet të opozitës, kur numrin kushtetues të përcaktuar qartë prej 120 deputetësh të Kuvendit ai nuk e plotëson dot më prej gati 10 muajsh, ku janë kapur të gjitha bashkitë e vendit në një proces antiligjor me votime një partiake, duke dhënuar edhe parimin kushtetues të autonomisë vendore. Kuvendi është lënë qëllimisht për 2 vite radhazi pa gjykatë kushtetuese dhe ku po bëhet çmos për bllokimin e mëtejshëm të krimit saj, siç e parashikon kushtetuta. Kur vendi dhe qytetarët janë lënë pa gjykatë të lartë, si pasojë së cilës janë mbi vendosur mbi 32.000 çështje gjyqësore, që do të kërkonin të paktën 20 vite për të trajtuar nga sot. Pra me këto afate, një pensionist mund të mos arritë ta gëzojë kur pensionin që i takon. Kur prokurori i përgjithshëm i përkohshëm, term që nuk ekziston në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë votuar me konsensus me 140 vota, është zgjedhur në mënyrë antikushtetuese për të korrur ato rezultate mahnitse që ju i dini të gjithë. Kur dhunohen të drejtat e qytetarëve në mënyrë arbitrare, duke rrëmbyer pronën, shtëpitë dhe bizneset në mes të ditës. Kur kanë kaluar mbi 20 ligje antikushtetuese që sënojnë hapur interesin publik. Kur qeveria për të pasuruar një kastë oligarkësh që i shërben asaj verbërisht ka krijuar një borxh që qytetarët shqiptar do duhet ta shlyen në 20 vite të ardhshme. Kur fjala e lirës zvendësuar nga censura dhe autocensura në shërbim të propagandës. Kur Shqipëria zhytet poshtë e poshtë në gjithë treguesit politik, ekonomik, sundimit ligjit dhe respektimit të drejtave themelore të njerëzit. Kur vendi po shpopullohet pa ndalim. Kur si rezultati sukseseve imagjinare në Shqipëri nuk ka më asnjë investim serioz nga Shtetet Bashkuara, as nga Gjermania, as nga Franca, as nga Italia e as nga Britania. Ndaj është koha për t'i thënë ndal këtij degradimi të shtetit dhe ta dheu ton. Shqipëria e ka psuar një herë dhe është përbetuar kombëtarisht në lëvizjen studentore të vitit 90 se kur më diktatura nuk do të përsëritet, as de facto dhe as de jure. Unë, si presidenti Republikës, do të qëndroj si kryegarant i mbrojtjes kushtetutës Republikës Shqipërisë dhe do t'i kundërvije me gjitha forcat e mia për pjekjeve tila shkatrimtare dhe antikomtare. Shqipëria nuk mund të drejtohet më me rezolut, por vetëm me kushtetut. Shqiptarët hapin sytë, të marrin fatin e tyre në dorë, në mbrojtjet kushtetutës, dhe që fëmijët e tyre të mos ikin më nga sytë këmbët në dheun e tyre. Kushtetuta e Republikës është vija e kuqe dhe e kuqe flak, e pakalueshme nga armiqtë e saj dhe të Republikës së gjithë shqiptarëve. Shqipëria nuk është dhe nuk do të jetë shpresumbur. Presidenti do të jetë në mbrojtje të drejtë për drejtë, të lirive dhe drejtave themelore të popullit shqiptar. Presidenti do të kërkojë mbështetjen e mbar popullit shqiptar që përmes referendumit të mbroj Republikën. Le të jetë populli shqiptar dhe vetëm ai që do të vendosë nëse pranon të rikthehet në diktaturë apo do të mbroj demokracinë që është fituar me shumë trimëri, vuajtje dhe sakrifica njerëzore. Vendimi drejt për drejt i popullit
dhe i sovranit përgjithshëm është mbi të gjithë. Referendumi është demokracia direkte, është demokracia në veprim. Presidenti i Republikës do të bëjë gjithçka që kjo e drejtë ushtrohet lirisht dhe pas një pengesë. Kjo është detyra ime, për cilën jam betuar solemnisht dhe me gjithë zemër, me dorën mbi kushtetutën e Republikës Shqipërisë, dhe do ta mbroj ashtu si kundër dhe jam betuar deri në fund. Të mbrojmë sot kushtetutën dhe përmes saj të ardhmen tonë dhe të fëmijëve tanë, Shqipëria e para. Faleminderit.